Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Alianca për Shqiptarët nuk pranon të ketë marrë ofertë për hyrje në qeveri. Pas takimit me kryeministrin Dimitar Kovacevski, kryetarin Aliancës për Shqiptarët, Arben Taravari tha se nuk kemi filluar bisedimet për hyrje në qeveri, por nëse fillojmë do të kemi linja tona të kuqe. Kemi pak oto masave që si opozit do t'i prezentojmë, tha Taravari. Si pas kryetarit në detyrë të Aliancës do t'jen organet përgjegjëse të partis që do të vendosin nëse do të ketë një përfshirje në qeveri. Si pas Taravarit, VMRO dhe PMNE-a po i zvoglon kapacitetet për bashkëpunim me partitë shqiptare. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut i konsideroi spekulim pretendimet se takimi me kryetarin e detyrë të Aliancës për Shqiptarët ka për qëllim mundësin bi përfshirjen e tyre në qeveri. Dimitar Kovacevski deklaroi se tryeza me Arben Taravarin është vazhdimi takimit të liderve, të cilin e kemi pasur gjatë periudës kaluar me kryetarët e gjitha partive parlamentare politike. Planifikoj që në të ardhmen të realizoj takime të ndara me gjithë partitë politike të përfaqësuara në parlament për vendime të cilat duhet të merren për ardhmërinë europiane të shtetit e për të cilat nevojitet konsensus i gjerë politik dhe shoqëror, deklaroi Kovacevski. Majoranca në Maqedoni duket e bindur se i ka votat për ndryshimet kushtetuese. Deputeti vavarur Kastriot Recepi, i cili u përjashtua nga Besa pasi shpëtoi qeverinë e LSDM-s dhe BDI-s një vit më parë, në një intervistë për Focus thotë se 2/3 do të sigurohen nga shumica për ndryshimet kushtetuese, të nevojshme për hapjen e kapitujve të negociatave me BE-n. Mendoj se gjithmonë do të ketë deputetë ndërgjeshëm që do të shfrytëzojnë të drejtën e garantuar me kushtetutë për të votuar sipas bindjes së tyre. Edhe pse kjo nuk do të ishte në përputhje me partinë, thot Recepi. Ministri i Ekonomisë i Maqedonisë së Veriut premton ulje të çmimeve të produkteve ushqimore deri në fillim të dhjetorit. Nëse kjo ndodh, Kreshnik Bekteshi paralajmëroi se do të merren masa. Ndërto parashikohet bllokimi i kompanive në të cilat konstatohet shkelje ose ka qëndrim mashtrues ndaj qytetarëve. Sipas tij nuk mundet që në kohë krize qytetarët të mbajnë barrën e çmimeve. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike në Maqedoninë e Veriut sqaron opinionin publik, sepse Maqedonia e Veriut është duke importuar pjesërisht energji nga jashtë vendit. Nëse në tre ka energji më të lirë, është e pakuptim të prodhojmë çmim më të lartë, deklaroi Fatmir Bytyçi. Zëvendës kryeministri garantoi se vendi ka siguruar mjaftueshëm energji elektrike deri në fund të vitit. Bytyçi nuk parashikon të ketë ndonjë problem të madh me energjinë elektrike, pasi po bëhen të gjitha përgatitjet që në dhjetor të fillojë prodhimi me të gjitha kapacitetet e punueshme vendore. Pas 3 vjetësh pritet të përfundojë dhe ndërtimi i rrugës Shkublac. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve, Blagoj Bozhvarski, tha se pjesa e parë është në ndërtime sipër dhe se po punohet me ritme të kënaqshme. Sipas tij, vështirësitë janë hasur në strukturën gjeologjike që ka lidhje me terrenin. Sipas Bozhvarskit, 27% e kësaj traseje prej 10 km është me tunele, që do të thotë se është një rrugë e vështirë për të punuar, ndonse janë siguruar mjetet e nevojshme financiare. Qytetarët Maqedonas vijojnë të zgjedhin monedhën vendase për kursime. Nga Banka Popullore thonë se kursimet në denar në kushte të stabilitetit makroekonomik dhe normave të favorshme të interesit janë rritur dukshëm më të shpejtë në krahasim me format e tjera të kursimit. Referuar të dhënave zyrtare, kursimet në denar janë 46.3%. Ata shtojnë se në periudën nga viti 2002 deri në 2021, depozitat në denar me një normë mesatare vjetore prej rreth 18% në dallim nga depozitat në valutë, të cilat rriten me një normë mesatare prej rreth 8%. Rajoni. Nga vetëvendosja në Kosovë vijnë mesazhe pozitive për planin franko-gjerman për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit. Shefja e deputetëve të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila tha se propozimi franko-gjerman përmban njohjen reciproke i ndarë në dy faza. Faza e parë ka antarësim në organizata të ndryshme për panjohjen reciproke dhe e dyta është që synon njohjen dhe normalizimin e plotë të marrëdhënieve mes vendeve, tha Kusari Lila. Kryetari i Komisionit për Punë të Jashtme në Kuvendin e Kosovës, Akia Bazi, në konferencën e përjashtme ka kërkuar nga qeveria që të koordinohet me partnerët ndërkombëtar pas situatës së krijuar me largimin e serbëve nga institucionet. Andaj strategjia dalse nga kjo situatë për t'ia hequr Serbisë çfarë do justifikimi, duhet të na kthejnë në tavolinën e bisedimeve dhe koordinimit me shtetet partnere për të akorduar qëndrimet dhe planin e përgjithshëm për te dialogut, për të parandaluar çfarë do përshkallëzimi të situatës në favor të Serbisë dhe sipas planit që Serbia ka atje. Abazi komentoi edhe për strategjinë për energjinë dhe orientimin drejt burimeve të ripërtërishme.
me urgjent do duhet plotësohet korniza ligjore për vendosjen e teknologjive të energjisë së rinovueshme, duhet punohet në kalimin e kodit të ndërtimit dhe përcaktimin e specifikave teknike të realizimit të eficiencës maksimale të përdorimit të energjisë, eliminimin e të gjitha barrierave të byrokracisë ndërmjet investitorit dhe qytetarëve, do të thotë shfrytëzuesve, që do të thotë që ai apo ajo që është interesuar të vendos panele solare mbi kulmin e shtëpisë, të mos sorrollohet nëpër korridoret e kjecit dhe të komunave apo institucioneve tjera. Ishte Akia Bazi, deputetive të vendosjes. Beogradi fillon shpërblimin e nënpunësve që braktison institucionet në veri të Kosovës. Në katër komunat në veri fillojnë shkrimi kontratave ndërmjet shtetit të Serbisë dhe serbëve që braktison institucionet e Prishtinës. Njoftimi vjen nga zyra për Kosovën në qeverinë e Serbisë. Sipas tij, me këto kontrata serbët që i braktison institucionet do t'i rregullojnë të gjitha obligimet juridike nga marrëdhëniet e punës ato pensionale, sigurime shëndetësore e tjerë. Në komunikat nuk është shpjeguar se në cilat institucione serbe do të angazhohen, por se ata do të kenë nga shteti i Serbisë të gjitha të ardhurat që kanë marrë nga institucionet e Kosovës. Shtohet se pagesat e para do të dalin në llogaritë punëtorëve në dhjetor. Mungesa e materialeve shkaku kryesor për problemet e pajisjes së qytetarëve të Kosovës me dokumente personale. Nga foltorja e kuvendit Kosovës, ministri i punëve të brendshme Xhelal Zveçla, problemet me furnizimin i lidhi me luftën në Ukrainë. Shrekullimi zinxhirit furnizimit me lëndë parë ka implikuar ekonomit botërore duke shkaktuar shqetësim masiv global tek të gjitha kompaninë ndërkombëtare, të cilat po dështojnë në përmbushjen e kërkesave për në kom të gjerë të modrave. Kjo situatë e krijuar si forcë madhore ka atakuar edhe prodhuesit e materialit për dokumente personale. Ai premtoi se gjithçka do të zgjidhet deri në fund të muajit. Për furnizim me dokumente personale, ku fillimisht në fund këtij muaji do të furnizohemi me patent shofer dhe letër njoftime dhe pas 2 muajve edhe me pasaport. Ishte Xhelal Zveçla. Sektori i turizmit në Kosovë vijon të bëjtire qeverisë për taksa gjatë vitit të arshëm. Para miratimit të paketës fiskale për vitin e arshëm, Oda e Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës ka bërë të ditur se do t'i drejtohet Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë me kërkesën që për 2 vite të vëshoja të ulet nga 18% në 10%. Sipas tyre, në këtë mënyrë do t'u lehtësohet bizneseve dalja nga kriza ekonomike dhe me këtë ulje do ndihmohet edhe mbajtja e vendeve të punës për punëtorët. Eksporti i Turqisë në Ballkan tej kalon 17 miliardë dollar në 10 muajt e parë të vitit. Agjencia e lajmeve Anadolu raporton se Rumania prin me 5.22 miliardë dollar import, pasuar nga Bullgaria me 3.76, Greqia 2.38, Serbia 1.43 dhe më pas Slovenia me 1.36 miliardë. Në 1 miliard vlerë importi është Shqipëria, pasuar nga Bosnjë dhe Hercegovina, pastaj vjen Maqedonia e Veriut, Kosova, Kroacia dhe Malezi. Sektori materialeve dhe produkteve kimike janë sektorët që prinë në shitje në vendet e Ballkanit. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Shqipëria firmos marrëveshjen me Bashkimin Evropian për Mbrojtjen Civile. Pakti u nënshkrua nga ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi dhe komisioneri evropian për mbrojtjen civile. Në fjalën e tij, Janez Lenarçiç vlerëson se tani Shqipëria është integruar plotësisht në familjen evropiane të mbrojtjes civile. Shqipëria do të përdorë më shumë pajisje ekspertize, do të ndërtojë mbrojtjen e saj civile, tha Lenarçiç. Themeluesi i agjencisë është Komisioni Evropian, i cili luan rol kysh në koordinimin e reagimit ndaj katastrofave duke kontribuar me mbi 75% të kostove të transportit. Përveç shteteve antare të Bashkimit Evropian, aktualisht janë dhe 6 shtete të tjera pjesëmarrëse në këtë mekanizëm, duke filluar nga Maqedonia e Veriut, Malizi, Turqia, Islanda, Norvegjia dhe Serbia. Kryeministri i Shqipërisë vlerësoi se Shqipëria plotson të gjitha kushtet dhe bëhet antare me të drejta të plota të mekanizmit evropian të mbrojtjes civile, çka do të thotë që çdo fatkeqësi natyrore jona është njëkohësisht fatkeqësi natyrore Bashkimit Evropian. Sot jemi një hap më pranë BE-s dhe BE-ja është një hap më afër nesh, në një rrugë që tani më bëhet çdo ditë më e përbashkët, shkruan Edi Rama. Partia Demokratike e Shqipërisë kritikon punën e SPAK për hetimin e inceneratorit të Thjerit. Sipas Ali Berishës, Prokuroria Speciale po bën gjithçka për të mbyllur aferën e djegësave. Skapi i partisë po bën gjithçka për të mbyllur aferën e djegësave, për t'ia ushitur shqiptarëve si aferë e disa në punëzve, punojësve të kësaj sipërmarrje gjigande, krimi ekonomik të Edi Rams, Enjo Lagarçit, Arben Ahmetit, Erjon Velis dhe Lefter Kokës. Kryetari Selis Blu prezantoi një ngashkelje që ka shoqëruar këtë sipërmarrje.
nuk ekziston në asnjë kontratë tjetër mbi tokë përveçse në kontratën që ka firmosur Edi Rama. Ky nen edhe njëherë ja u lexoj që t'ja u përcillni shqiptarëve. Pamundësia e heqjes dorë nga kontrata. Asnjë dispozitë kësaj kontrate nuk bën të mundur të heqin e palëve nga kontrata. Dështimi i secilës palë për të përmbushur detyrimet e kësaj kontrate, pra Iken Rama, qeveria që vjen mbrapa duhet detyrimisht të derdh paratë. Ishte Sali Berisha. Kryeministri i Shqipërisë në një intervistë nga Beogradi për mediat kroate mbron projektin për ndërtimin e portit të Durrësit. Përmes rrjeteve sociale Edi Rama shkruan se kompania Eagle Hills, e cila do të investojë 2.1 miliard euro për projektin e portit të ri të Durrësit, është në rrugën e duhur për të fituar dhe projektin për ndërtimin Manhattanin e Zagrebit në Kroaci, duke hedhur në këtë mënyrë poshtë pretendimin për kompani offshore. Eagle Hills, kompania e Mohamed Alabar, do të ndërtojë portin turistik të Durrësit e mirëpritur në Kroaci për ndërtimin e Manhattanin e Zagrebit, një investim sa 1/4 e Durrësit që konsiderohet shumë i rëndësishëm për zhvillimin e kryeqytetit kroat, shkruan Rama. Për kreun e partisë së Lirisë, projekti kryeministit për një treg rajonal për energjinë elektrike është i pamundur në kushtet e mungesës së një marrëveshje mes Prishtinës dhe Beogradit. Përmes rrjeteve sociale, Lir Meta i shkruan Ramës se tregu rajonal i energjisë fillon duke respektuar bllokun e kontrollit pavarur të operimit. Ku ti vetje pjesë, Shqipëria është një blok kontroli bashkë me Kosovën e cila nuk përfaqësoi në takimin e Beogradit. Ish presidenti sqaron se Serbia është blok kontroli pavarur së bashku me Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut, të cilat përfaqësoheshin të plota në Beograd. Shqiptarët duhet ta dinë se shkëmbimet tregtare të energjisë midis Kosovës dhe Serbisë janë zero. Si mund të flasësh për treg rajonal dhe bashkim tregjesh kur ende nuk kanë operim tregun lokal të energjisë, deklaroi Lir Meta. Kuvendi i Shqipërisë rrëzoi me 21 vota pro, 73 kundër dhe 0 abstenim raportin e demokratëve të hartuar në Këshillin për rregulloren, mandatet dhe imunitetin për heqjen e mandatit të deputetes socialiste Olta Gjaçka. Deputeti i PD-s Gazmen Bardhi paraqiti drejt raportin e grupit parlamentar demokrat, ku me së tjerë është theksoi se Gjaçka ndodhet në kushtet e papajtueshmërisë të përcaktuar në kushtetutë. Ndërsa deputetja e grupit parlamentar socialist Klotilda Bushka paraqiti draft raportin në shumicës parlamentare, kundër të tjerë argumentoi se përsa parashtrohet në dy kërkesat për mocion nuk ndodhemi përpara rastit kur është vënë në lëvizje gjykata kushtetuese për heqjen e mandatit të deputetes socialiste. Partia Demokratike në Shqipëri kërkon nga gjykata kushtetuese të rrëzojë raportin e socialistëve në Këshillin e Mandateve në Kuvend, me të cilin bllokohet kërkesa për heqjen e mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Përmes një deklarate për mediat nga Selia e Kuvendit, deputeti Selis Blu, Gazmet Bardhi, argumentoi dhe njëherë pretendimin e opozitës. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike i kërkon gjykatës kushtetuese të marrë në shqyrtim pa vonesë kërkesën e depozituar sot në mëngjes dhe i kërkon të garantoj zbatimin e këtij ndalimi kushtetues, pavarësisht se bëhet fjalë për një ministër të rëndësishëm dhe njëri shumë të afërt të kryeministrit Edi Rama. Sipas deputetit demokrat, Shqipëria është rasti vetëm në botë ku ministri për Europën dhe punët e jashtme, deputetja Gjaçka, gëzon njëkohësisht dhe statusin e partnerit strategjik për një investim në IMAR me vlerë 5.5 milion euro për shkak të bashkëshortit. Me vendim të eprorit saj të kryeministrit vendit Edi Rama, ministrja Olta Gjaçka dhe bashorti saj kanë përfituar të drejtën për të përdorur pronë publike në bregdet, sikundër kanë përfituar të drejtën e reduktimit të TVSH-s për aktivitetin e tyre tregtar në pushën e hoteleri turizmit. Ishte Gazmen Bardhi. Ndërtimi në Shqipëri arriti rekord në vitin 2021. Këto janë të dhënat zyrtare të Institutit të Statistikave. Sipas të dhënave të Instat, produkti i brendshëm bruto i sektorit të ndërtimit në vitin 2021 arriti në 180 miliard lek. Kjo tendencë pritet të vijojë edhe në 6-mujorin e parë të 2022-shit, pasi vetëm në Tiranë u dhan 1.2 milion metër katror sipërfaqe leje ndërtimi. Po ashtu këtë vit aktiviteti real estate arriti në 112 miliard lek, duke arritur nivelin më të lartë historik pas tranzicionit. Pak ditë më parë, Fondi Monetar Ndërkombëtar këshilloi Shqipërinë për kujdes në ndikimin që mund të ketë vrulli i ndërtimeve dhe zjerimi i tregut të pasurive të paluajtshme në stabilitetin e sektorit financiar.
Me 74 vota pro, 19 kundër, asnjë abstenim, Kuvendi i Shqipërisë miratoi projektligjin për ndërtimin e segmentit Qukës Qafploç si pjesë e korridorit rrugor Tiranë-Korçë. Rruga Qukës Qafploç është rreth 40 km e gjatë. Në 10 km e para kalon për gjatë lumit Shkumbin dhe më pas vazhdon në Malcinë e Mokrës, ku do të ndërtohen mure mbajtës dhe pritës, dhe më shumë se 20 tura dhe viadukte, si dhe një tunel 375 metri i gjatë. Rruga do të ketë gjërësi prej 12 metrash, nga të cilat dy korsime gjërësi 3.75 metra se cila, dy bankinat asfaltuara me gjërësi 1.5 metra dhe dy të tjera të pa asfaltuara me gjërësi 1 metr. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.